Spitali Rajonal i Shkodrës ka ndërmarrë një plan të posaçëm masash për të përballuar fluksin e shtuar të pacientëve gjatë festave të fundvitit. Drejtori i spitalit Senat Halluni në një deklaratë për mediat bëri të ditur se janë marrë masa organizative dhe strukturore për të përballuar situatën. Janë marrë të gjitha masat në hartimin e grafiqeve, me strukturat mjekësore, me stafin infermieror, me strukturat mbështetëse, sanitetin, strukturat e hotelerisë, strukturat e zyrës teknike, dhe gjithë stafi është në gatishmëri maksimale për të garantuar shërbimin e sigurt dhe cilësor. Drejtori Halluni theksoi se fluksi më i lartë i pacientëve pritet të jetë në shërbimin e urgjencës, i cili do të funksionojë 24 orë në 24 me kapacitete të plota për të përballuar çdo rast që paraqitet. Duke pas parasysh se fluksi më i madh në vite është tek urgjenca, ne kemi shtuar numrin e mjekëve të urgjenca dhe stafin për të pritur qytetarët që mund të kenë nevojë. Ashtu si kundër janë marrë gjitha masat për gjithë zinxhirin terapeutik dhe diagnostik, qoftë laboratori, qoftë pajisje diagnostike që janë të gjitha në kapacitet plot, qoftë me masat e tjera, ngrohja, siguria. Drejtuesit e spitalit u bëjnë thirrje qytetarëve që në rastet urgjente t'i drejtohen menjëherë urgjencës, ndërsa për problematika më të lehta shëndetësore të ndjekin këshillat e mjekëve të familjes për të shmangur mbi ngarkesën e panevojshme të shërbimeve.